Unë po lexoj këtë Besëlidhjen e Re, Bibla Pro, ky përkthimi i fundit që ka erdhur, ju mund ta lexoni ndoshta ndonjë tjetër po s'e keni këtë. Po thotë kështu: Plaku, Gaj të dashur, të cilit unë e dua në të vërtetë. I dashur lutem, që të shkojë mbarë në të gjithë dhe të jesh shëndoshëm ashtu siç shkon mbarë shpirti yt. Tani shiko, që të mos shkoj më shumë. A Gjoni po e thotë kështu, do thotë unë dua, se ne njerëzit shqiptarët, sidomos e thanë, të kesh shëndet, të uroj shëndet. Edhe e kemi traditë mirë bëjmë, le të vazhdojmë ta kemi. Po tani Gjoni i thotë kështu, thotë tani për shkak se ti je aq i mirë shpirtërisht, thotë unë dua që edhe fizikisht të jesh aq i mirë sa je shpirtërisht. Tani në qoftë se dikush do të na uronte ne këta, kush e di sa të sëmurë do të ishim, qoftë se dikush do na thoshte që aq mirë sa je shpirtërisht të jesh edhe fizikisht. Edhe ndoshta mund të ishim shumë të sëmurë, se ndoshta s'jemi mirë shpirtërisht. Kurse Gjoni i thotë Gajit, thotë unë uroj, dua që ti të jesh aq mirë fizikisht sa që je edhe shpirtërisht. Kështu që ndoshta mendo, mendo për këtë. Vazhdojmë. Thotë se u gëzova se së tepërmi ndërsa.